Implementimi I një skeme të re të pensioneve ku përfitojnë edhe ata të moshuar të cilët nuk plotësojnë vitet e punës, apo nuk kanë punuar asnjëherë, kanë nxitur interesin e të moshuarve në Shkodër. Bëhet fjalë për pensionin social, I cili ka nisur zbatimin që në vitin 2015 dhe që atëherë edhe në Shkodër ka të moshuar, të cilët kanë aplikuar dhe po e përfitojnë atë. Drejtoria e sigurimeve shoqërore në Shkodër, Violeta Staka, thotë se janë 128 të moshuar të cilët marrin pensionin social, teksa më herët numri ka qenë më I lartë. Ndryshimet e matë fundit, po them, sigurimeve shoqënore, ose ndryshimet ligjëri sigurimeve shoqënore si një, që ka fillu qysh në vitin 2015, ka fillu mu apliku edhe pensioni social, ashtë një përfitim që jepet për herë të parë, duke fillu nga 1 janari vitin 2015, pra nesh janë trajtuar dhe mësot rrëthi 170 veta me pension social, aktiv sot janë 128 veta, pra momentalisht janë 128 veta që e përfitojnë pensionin social. Staka foli mbi kushtet që duhet që të moshuarit të përfitojnë nga pensioni social. Sa kushte për përfitimin e tij, duhet të kenë moshën 70 vjeç, mos kenë minimumin e viteve domosdoshme për të përfituar një pension, që është 15, pra të kenë më pak se 15 vite dhe 5 vitet e fundit ata të jenë rezident në Shqipëri. Në varësi edhe po themi pensioni social është një shumë fiksi I përcaktuar me vendim të veçantë të Këshillit të Ministrave, por në varësi edhe të ardhurave të tjera që mund të kenë këta personat të moshuar, mundet që kjo mund të mos jetë I plot, por në varësi edhe këtyre të ardhurave për diferencë pjesën tjetër e marrin pranë sigurimeve shoqënore. Ky lloj pensioni që do përfitohet në moshën 70 vjeçare, do të jetë në formën e ndihmës ekonomike dhe do të jepet për ata të moshuar që nuk kanë asnjë të ardhur, por kusht për marrjen e këtij pensioni është rezidenca në 5 vitet e fundit në Shqipëri, ndaj dhe sipas ekspertëve të sigurimeve, kjo dëmton pikërisht emigrantët, grupin më të interesuar për të fituar këtë pension.